miqtësi në familje, kemi ardhur në rubrikën Sa kushton. Dhe sigurisht, menduam që të dim sa na kushton një kujdesje për pamjen tonë të jashme, sidomos të meshkujve. Pra, kemi ardhur tek berberi, sa të na kushtoj një qethur, një rregullim mjekre, pse jo ndoshta edhe të lyejm flokët, një pastrim fytyre, dhe plot detaje të tjera. Më ndiqni që t'i zbuloj. Ingrid, përshëndetje. Përshëndetje. Si e? Shumë me si e realisht. Faleminderit për nove ftesën. Të zura shumë. Faleminderit që të kam salon. Të zura shumë e presh në dorë. Do ta quaja. Por ti ke veprat e tua të artit. Sa i kisha nisë fajtikisht me qumë, sa do bësh e gati. Mund ta nisë fillimisht në historiku i salonit të dhe ti veç bën të profesion. Sa ko keshe e ushtron? Kam një eksperiencë fajtikisht gati 3-4 vjeçare. Realisht është një profesion shumë i bukur, është një profesion që më jep mundësinë që të flas me njerëz, të komunikoj. E bën dhe mirë, dhe mirë. Po, është realisht e kam shumë pasion si punë. Çfarë klientele keni zakonisht? Janë të rinjt, janë disa moshë më madhe, si është klientela? Po, kryesisht klientela janë grup moshë të reja, për vetë faktin sepse edhe ne jemi Ne gudzojmë, po, qëmonat ne gudzojmë me gjurat e flogë, me vetullat, me mjekën, me ndryshim imazhit, si që ke edhe rasin e djalit. Edhe, si që po thoja... Në më thënë, kënë tena varion, për më shumë të janë qëmonat të rinjë, të të qoja. Po. Okej, të pyes, si funksionon këtu të kju, kur vjen një person, ju i sugjeroni, këshilla tuaja si duhet të qethet, apo thjesht pranoni dëshirën e ti që të bëhet të qethen kështu? Apo i pranoni të dyja versionet? Faktikisht e përqejo shumë si pytja dhe e kam të shumë shpesh në duke edhe në videot e mi e Instagram që në qose do t'jesh profesionist edhe në qose realisht e një artist duhet sugjerosh, nuk duhet presësh asnjëherë nga klientë, por duhet t'jesh ai që sugjeron jetë këshilla, udhëzime, mbi floku, mbi modelet. I jep, është një lloj vetbesimi edhe për klientin. Për shembull, djalin që ke tani në dorë, e quaja. I ke sugjeruar apo ka ardhur me dëshirën e tij për flokët për të ndryshuar? Si ka funksionuar me djalin fjalë? Djali konkretisht është klienti imi prej shumë kohësh. Vjen nga një aventurë, le të themi, nga një eksperiencë ish president i shkollës. Normalisht imazhi nuk ka qenë siç është tani. Ka qenë një imazh presidenti, serioz. Tamam, imazh presidenti, serioz, një imazh që dashje pa dashje duhet kishte një tjetër figurë. Tash i vera po afron plazhi, goca, gjona, kështu që duhet të jetë pak fashion boy. Si funksionon dëshira, domethënë për flokët, sugjerimi juaj? Pra, ju bazoni në bazë të fytyrës së njeriu, në bazë të ti pareve të ti, kush janë, ku bazoni për të dhënë sugjerimet tuaja? Faktikisht, në drejtë një çdo lloj, kam përshtymi një çdo lloj lyre flokësh ose një çdo lloj modeli mund të shkojë gjithë. Varet nga mimika e fytyrës, nga tiparet e errta, tiparet e mpreta të mjekës, ngjyra e flokëve. Nuk e përshkruaj dot, është sikur ti thosh një piktori pikturon diçka dhe nuk edhe unë kam meje pikturën time, kështu që s'mund ta përshkruaj për momentin. Për shembull, unë si një bjond, çfarë stili flokësh do më shkonte? Apo do më thoje ti lia bru? Kam përshtypjen unë vetë personalisht ty e qenë se ngjan nga ato vikingët, do të sugjerosh një mjekër gjatë e flok kap me bisht. Të isha imazhi perfekt i tamon imazhi rugby. Pra çdo bjond i cili është me çik ti parë vikinge do bënte mirë të mjekër të madhe dhe flok të gjata. Kur dilën rrugë ose suedez, norvegjez, finlandez, ina nga këto, po shqiptar jo. Por të flasim pak për shërbimet që konkretisht ofroni ju. Kam parë disa video të tuat me flak, kam parë disa punime me flokësh pasum, cilat janë shërbimet që ju ofroni? Duke vazhdu që nga prerja flokëve, që nga stilimi mjekës, që nga trajtimi flokëve, duke vazhdu edhe një shërbim që pak, kam përshtype pak kolegë mi ofrojnë, barber, home service. Po, më qëndro këtu, bën një shërbime në shtëpi? Po. Dhe sa nga kushton një seant, apo bëhet për persona specifik? Faktikisht, shërbimet shtëpi bëhen vetëm për futbolista, duke që janë se ka këtu e gati 3 vite që e bëj.
normalisht kosto është më e lartë. Edhe një sfim për afërsit, domethënë ju nuk e shkelni kur rregullin që bëhet vetëm për futbollista. Okej. Okay. Jo, nuk është se kam ne, po edhe duke qenë se jam influencuar nga jashtë, nga berbera më të famshëm dhe më stilista, le të themi. Njerëz që kryesisht janë marrë me imazhin dhe imazhin e futbollistëve, normalisht e kanë ofruar vetëm për futbollistët, kështu që unë ndjehem i sigurt për futbollistët se duhet të futen në shtëpi, është shumë private si punë. Pra tek ju qesen dhe persona të cilët janë ndjesi më lart tash, ëh, si futbollistët. Po, kryesisht. Çe besohet është një vlerësi më vete. Realisht është ndryshe, funosh me futbollistat është ndryshe. Çfarë kujdesi kërkojnë meshkujt në përgjithësi? Pra vinë thjesht për të qethur dhe për të rreguar mjekrën, apo ka nga ata që kujdesen detajet e tipit vetullën, detajet e tipit maska ftyre, dhe kush janë këto maska ftyre, mund të thuaj disa lloje? Unë kam përshtymin që nuk besoj që nuk ka maskull që nuk duhet bukur, janë personalisht pro-estetikës maskullore, për që janë eksperimentet, për që janë në bëjë modele ndryshme, por nuk du të dalë për te asaj konizë mashkullore. Për trajtime ftyre, aktualisht kemi lloj pauze, nuk është se po merremi, sepse jemi, si që ta thash, jemi fokusu vetëm te klientela dhe të futbolistat. Po sa kështë që farë përdore për trajtime ftyre? Kryesisht për trajtime ftyre, përdore maskat e zeza, përdore në makina me avull që bën pastrimin deri në thellësi. Po është ua sugjeroj, është tradicion. Është bën për pastrim pikave të zeza, më duket, për po. Pastrimi i pikave të zezave, ka raste njolla të fytyrë. Gjitha. Super, kuptoj. Po 2022-shi. Ka trend qepjeje, trend rregullimi mjekre, kush janë trendet që pritet të bëhen dhe të kryhen? Ne kryesisht nuk po them që kopjojmë apo influencojmë nga jashtë, por dashje pa dashje hedhim në sy edhe nga jashtë. Kryesisht 2022-shi flet vetëm për stilet e flokëve quhen mallë. Që janë disi? Kryesisht le të themi bistro. Nëse ma meni berberat e gjeneratës viteve 2000 përdorin bistrumin, po tash është bistrumi modern. Bistrumi është që vjen deri në fund këtu? Po, deri në fund. Deri në fund, te pjesa e flokëve. Unë kam mbajtur 13 vjeç ashtu 14 vjeç. Kemi qenë gjithë, po tash është rikthy. Jan modele që po rikthehen. Jan modele që po. Mjekra vazhdon në njëjtë plot apo? Po mjekra do trajtime të ndrejta. Nuk është se kam i gjohë fikse se sa gjatë, sa shkurt duhet ta marrësh. Ka persona që kanë nerva më majt, ka persona që lodhen. Është çështje kohe më domethënë. Edhe në shtëpi mund ta mirëmbajmë edhe në shtëpi, ëh? Me pak përpjekje mund të mirëmbajmë në shtëpi, apo gjithmonë një profesionisti është më e mirë. Po kam përshtypjen një herë 10 ditë duhet një, le të themi, duhet një vizitë te berberi. Te berberi. Pra njëherë jo vetëm për mjekën dhe për flokët apo vetëm për mjekën specifikisht. Për flokët do të sugjerosh një herë 3 javë. Pavarësisht se ngjesh shumë raste jo po jo mbo, ku diun, ka pra, sot e një qenë për shembull një herë 2 javë. A, kjo është do më thonë, ka një sekret vogël tu. Cili është? Po sekreti është duke qenë se, le të themi, gjenerata e berberëve nuk është se kam pas ka shumë vizita nga klientët, ka qenë mod flogu i gjatë, edhe normalisht duhet me ndoshin një qka dhe zjodhën që të kryonin të pjesën e shevrit, zerën e theksume, edhe kjo është arsyeja pse është fut mod flogu i shkurt, që në salonet tona klientët vinë më shpesh. Po unë vetë bashkën, që ose del një trend që flokë duhet majnë gjatë, nuk kanë arsye që shokë duhet vinë njerë 3 ditë e berberit. Që që është e marketingu. Si që ishte periuda që veshët kushtarake dollën formë edhe gjithë vazhdun të gje veshë. Po, unë personalisht sugjeroj jërë në 3 javë. Është shumë fiksa. Një tjetër mënyrë qetjeje, të cilën dhe ju e përdorni, interesante shumë, është me flakë që kam parë. Si funksionon kjo qetje me flakë? Ajo faktikisht është e bukur, le të themi, por për çështje estetike nuk e përdor shpesh sepse flaka në kontakt me fjenë e flokut krijon një lloj aromi për sallonin, por le të themi është si tip logo e ime, si tip iniciali që masi marrë prerin, masi marrë punën,
Pra si tip energjie që jap klientit, nuk është se... Atëherë na premton që mbas të mbarosh me djalin, do na përdorësh edhe pak flak sot. Ka marrë nga i gazi rusë këtë. Në rregull, po të lutem frymëzosh, ndërkohë që unë po shkoj pak me djalin tjetër, i cili do na flasë më konkretisht për historinë e tij dhe për çmimet konkrete. Në rregull? Si realisht për mua. Faleminderit. Vazhdo. Unë po vazhdoj punën sa lash gjatë klientit. Vazhdo. Pasilam Ingridin të vazhdojnë të punën e ti, pra nesh është Eraldi, i cili do na flasi për historikun e ti dhe bashkëpunimin me Ingridin, por edhe për çmimet konkretisht. Eraldi, fillimisht, si u njohet me Ingridin dhe si lindi ideja për këtë gjë? Me Ingridin jam njoh rastësisht, me përpunën e profesionit, unë jam i vogël, edhe me Ingridin rastësisht shkova te salloni i Ingridit, aty unë dhe këtë lloj profesioni e kam shumë pasion, e kështë qyri i vogël, e kam pas shumë. Edhe Ingrid e thjesht ja tregova si ide që unë këtë lloj profesioni e kam pasion. Edhe Ingrid më dha mundësinë me mësu. Ti sa vjeç je tani? Unë jam 19 vjeç. Sa vjeç je ke nisur? E kam nisur në moshën 16 vjeçare. 16 vjeç. Tani të vim konkretisht tek çmime konkrete. Do nisim me një qefje normale flokësh. Një qefje, një prerje flokësh. Çfarë çmimi varion? Ne një prerje kemi 8000 lekë. 500 lekë të reja. Po një stilim mjekre, të vitë të silon mjekre. 300 lekë të reja. 300 lekë të reja. Për post prerjes dhe stilimet të mjekres kemi dhe lyrje. Që me pak me zbiseduam dhe me klientët tua që ndo shpes e lyrja edhe para gjykohet. Do me hapës shpek një mendim për të... Kjo pjesa e lyrjes, unë aktualisht që kam lyrë vetë flokët. Bjom, edhe të shkokan. Falinderit. Kjo pjesa e lyrjes, mosha ime është pak problem se ka shumë para gjykime. Dhe unë mendoj që mosha jonë duhet të shioj këtë lej punimi. Artë, do e quaj. Kjo është një lej arti, po. Në që se duham t'i lyem, po. Sa në kushton një lyrje flokësh? Lyrje flokët varet, do është në seancë. Një seancë flokët që zjatë gjusë më orë 20 minuta, është kushton ke 20.000 lek, 2.000 lek në aje. Dhe me një seancë lyrje dhe gjithë koka, apo si? Një seancë është komplet lyrje kokës. Dhe përfundon? Që merë seancë në parë, i bodhës një seancë të dytë. Që ka të podhjë diqmim? 2.000 lek të reja dhe seanca e dytë. Po lirja mjekës ka të njëjtin çmim dhe të njëjtin periudhë kohore apo ndryshon? Lirja mjekës normal që është pak kosto më e lirë. Edhe ka apo zgjatë më pak. Që varion kosto? Nga 10 kosto është 10.000 lek vjetra. Okej. Dhe 10 minuta çrek ore. Është lirja mjekës. Kemi limitim në ngjyrën apo atë ngjyrë që ne dëshirojmë ose që na shkon ne. Çfarë lloj ngjyre që mund shkojë që ne sugjerojmë ose ti na thuaj, ne e bëjmë. Ju keni edhe një shërbim në shtëpi, sikur më tha Ingridi, që ishte edhe një për ta kuptuar çmimin. Çmimi që shkojmë në shtëpi është 30 euro. Po. Për vetëm por është vetëm për futbollistë. Futbollistë. Vetëm për futbollistë. Me një shtëpi më të madh, ndoshta mund shkoni edhe për persona të tjerë, apo sa keni menduar akoma. Po edhe kjo. Edhe kjo. Nuk ka lidhje pjesa çmimit, është thjesht për futbollistat. Me shkëptova ju e bën më shumë për pasion sesa e keni biznes por dhe pasion. Po. Përpos qetjes dhe mjekës, çfarë shërbimi tjetër kemi? Do di që kemi maska për fytyrën? Ne kemi shumë shërbime, maska fytyre, trajtim fytyre, nga gjitha llojet, maska zezë, skrap. Që na variojnë për shembull çmimet për një trajtim fytyre? Nga 5000 varet. Të vjetra të reja? Të vjetra, po. Mbasi themi kemi jemi qethur, kemi rregulluar mjekrën, kemi pastruar dhe fytyrën me maskat. Larja e kokës, sa na kushton? Larja e kokës ne kemi bërë falas. Falas? Po. Për gjithë klientat. Më duket perfekt. Lera kokës është perfekte falas. Po. Ti edhe çfarë shërbimi të tjera kemi? Nuk e di kemi qetja me flak në ritmimin apo është një ditëshmim? Kjo është thjesht për pasion, për mbrapa sot marrim një punë në prerje. Ne thjesht e bëjmë për shef. Ja bëjmë një klient. Po vetllat, nuk e di, prerja, pastrimi, pastrimi vetë shumë sa na kushton. Klientëve kryesisht ja bëjmë edhe falas. Falas edhe këto. Po që kushton ke 200 lek të reja si standard. Kurse ju e bëni pra falas. Ne e bëjmë falas. Super. Tani do më bëni dhe mua diçka falas sot. Dua të mësoj disa teknika të vogla të berberlikut. Po. Jeni të gatshëm? Shumë gatshëm. Atëherë hajde të mësoni. Më mësoni. Po. Mirë, sekundër tham, tani do më mësosh pak çfarë të bëj konkretisht. Çfarë do bëj tani konkretisht me djalin? Si fillim do marrim produktin? Dhe thjesht do marrësh pak, do e shpërndash mirë ke flokun. Edhe pak, besoj mjafto. Okej. Dhe unë duhet ta përhap kështu? Ja, ta gjejmë pak rrën.
Dhe prapë shu jam, okej? Okay? Po, jeshtë prapë më mirë. Super. Super. Ja, morë të gjithë. Ashtë okej? Okay? Ava. Dhe tani qëfar duhet të bëj? Ashtë si kërë duhet të bësh krejtjen në një kratë dhe një kratë tjetër. Me qëllim? Me qëllim që dalin, dali stilimi si që... Të dali stil flokësh? Po. Ndë paguen për këta, apo? Po, po tjetër. Atire nga tenis, anis nga fundi, nga fillimi këtu? Po. Nga fundi ke fillimi. Anis te? Po. Okay. Këtu? Këtu është ki. Edhe nga kratë tjetër? Edhe këtë tjetër. Po. Ashtë okej? Okay? Edhe më poshtë? Okay, po. Edhe pak e kjo pjesa. Edhe ku edhe këtu? Këtej? Ja nga kratë mi. Kështu? Po. Po që e more dorën shumë shpit. Në vërte? Po. Të pëqeo në e qik? Jedhe dhe pak fare nga kjo. Edhe kjo është dhe... Për shfar është kjo? Kjo është tjesht të angri që të ri super. Fikse. Mirë, besot tani është perfekte. Shumë perfekt. Qurni ka lyre flokët dhe mua të thëmë të më pëlqyen shumë. Edhe ti ke lyre. Keni një mesazh për t'i lyre më shumë, për të sensibilizuar, qërë mesazh i keni? Po, po tjere që kemi një mesazh. Mesazhi është që të gjithë bashkë mbështetarëve të mi, t'i lyre flokët të ashire në këtë lojë stili, mos ketë shumë parajgjykime, se këtu në Shqipëri ku jemi ne, ka shumë parajgjykime. Për lyre flokët, po. Dhe... Dhe unë të ja fjallën. Po? Që kur të më rritën dhe pa flokët e mija, do viti lidhje këtu. Po, pa tjetër. Që të gjithë të sensibilizohemi dhe lirë e flokët në shkollë është një trend shumë i madh që duhet ta bëjmë gjithë pse jo. Po. Tani pasi çmuar ne zbukuruam, edhe pse ishte ju vet, do më ndihmoni pak të shohim pak atë çepin me flak, që ose gjithë e kemi qef. Në rregull? Po ja ko bëni gati dhe gati lirë me flak direkt. Ishte emisioni Sin Familje, përshëndetje. Sot do të kënaqemi. E them këtë sepse do të kemi mundësin të shkojmë në një habitat ku ka fëmijë. Dhe kur flasim për fëmijët, na vjen ndërmend spontaniteti tyre, dashuria që ata shprehin, mbi gjitha bota e pafajshme në të cilën ata jetojnë. Ne do të kemi mundësin që në një qendër ku mësohet arti nga 0 vjeç deri në moshën 4 vjeçare dhe më lart. Do të kemi mundësin të intervistojmë një vajzë e cila punon pranë kësaj qendre dhe do na tregojë akoma dhe më shumë informacion. Më ndiqni. Përshëndetje Claudia. Ti jeni? Shumë faleminderit për këtë intervistë që do të kemi mundësi të realizojmë së bashku dhe urime për punën tuaj. Faleminderit. Këtë mision kaq të bukur. Mirëserdhe. Shumë faleminderit. Ndihem shumë mirë, siç e shikon, ky është një qendër kreativiteti që zhvillon fëmijët, është shumë qef dhe ne gjithkohës vetëm krijojmë. Ju merreni me formimin psikomotorik të fëmijës apo jo? Po, po, po. Është zhvillimi që bëhet nëpërmjet mësuarit art, nëpërmjet metodave dhe mediumeve të artit, fëmijët zhvillohen dhe rriten duke qenë kreativ, mendjehapur dhe konfident me veten e tyre. Claudia, cilat janë grupmoshat që frekuentojnë kursin tuaj? Grupmoshat janë më të bukurat. Fillojnë që nga 0 vjeç, që shoqërohen me një nga prindrit, deri në 12 vjeç. Deri në moshën 12 vjeçare. Bëhet art apo jo? Po, po. Në fakt sapo hyra në kurs, pavsh ndodheshin perime, ndodhen fruta, pra jeni në kontakt me natyrën. Sa e rëndësishme është pjesa e kontaktit me natyrën dhe fëmijën? Është shumë e rëndësishme. Ujarti është një nga qendrat që praktikon metodën Reggio Emilia. Reggio Emilia është një metodikë italiane që zhvillon fëmijët në fëmijërinë e hershme nëpërmjet natyrës. Është shumë e rëndësishme për ne që ato të duan natyrën, të duan njëri tjetrin dhe të vazhdojnë me të. Unë mendoj se jemi lodhur nga lodrat gati, jemi lodhur nga përdorimi i plastikës dhe gjitha këto të tjera. Sa më shumë natyrë dhe fëmia ndihet më i lirë për të vepruar. Të jesh në kontakt me fëmijën është një ndjesi tepër e bukur, por në të njëjtën kohë edhe e vështirë, duke ditur natyrën sensitive që fëmijët kanë. Si menaxhoni këtë pjesë? Unë mendoj se aty ku ka dashuri dhe ka përkushtim, është shumë e lehtë të menaxhohet fëmia. Nëse ai e ndjen që ti je pozitive, jep shumë mundësi për të bërë, je e lirshme, gjithashtu ai ashtu të tregoj. Kështu që mendoj se kam detyrën më të bukur në botë, të mësoj fëmijëve art. Përfitimet e këtij kursi, cilat janë? Okay, ka shumë përfitime, ka shumë benefite që cilat zhvillojnë sistemin e të menduarit tek fëmijët, veprimet, atë që ai do bëhet më vonë. Ka shumë benefite duke filluar sepse fëmia fillon të mësojë që të ndajë gjërat me shokët. Filloi të ndihet mirë me veprimet që bën vet. Fillon të ndihet mirë duke u ndier i lirë dhe nuk ka frikë të veprojë. Fillon të ndihet mirë me të shprehurin. Është shumë e rëndësishme që i zhvillon pjesën e anëverbale të zhvillimit të fëmijës.
ka shumë benefite të tilla, duke mos përmendur faktin që I zhvillon kreativitetin, shpalosin ide të cilat nuk I thon dot, zbulojmë anë të fëmijëve që ne ndoshta nuk I kuptojmë. Ka shumë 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 benefite. Mund them të ulem mirë, do të ishte shumë mirë. Me sfond fëmijët pas diskutim, si ndikon në energjinë e mirë që fëmijët transmetojnë edhe kur shkojnë në shtëpi mbas se kanë përfunduar kursin. Çfarë kanë prindrit? Fëmijët janë shumë kënaqur dhe ka raste që krijojnë derivon, domethënë ka zhvillon atë pjesën e kreativitetit dhe nuk I lë të qëndrojnë gjithkohës pezu duke mos krijuar, duke mos bërë asgjë. I zhvillon një pjesë imagjinare që ato janë gjithkohës duke gjetur materiale se si të krijojnë ose ndryshe si të lozin. Claudia di që je artiste. Pra ti ke studiuar në fakt për pikturë. Si ndikon në profesionin, në këtë profesion që ke edhe sot? Që realizon aktualisht. Okej, sigurisht, duke qenë artiste, është shumë kollaj që të mësosh fëmijët se si ta përqasin artin, si të ndjejnë kënaqësi nëpërmjet asaj dhe si të vlerësojnë veten e tyre. Kështu që është një detyrë shumë e thjeshtë dhe shumë e bukur për mua. A dallohet talenti tek një fëmijë vogël, domethënë se ju këtu merreni me art, ju këtu bëni art. Arrini të dalloni se ky fëmijë ka X talent? Dallohet goxha mirë. Si dalloni këtë? Dallohet sepse është nga mënyra e ekspresivitetit që ka fëmia. Dhe kjo është në bazë të kapacitetit dhe aftësisë tyre për të imagjinuar dhe për të realizuar atë me penela. Claudia, cilat janë profesionet që punojnë për këtë kurs? Pozicionet përkatëse? Ne jemi të gjitha artiste, duke qenë se kjo është një atelier arti, se cila kemi formimin tonë, jemi të specializuara në mediumet të ndryshme, dhe ajo që ne I japim fëmijëve është vetëm kënaqësia dhe kultura e artit. Pra ju lidh arti? Po. Apo jo, është ai I cili ju bashkon? Ajo është. Vajza dhe djem, më shumë në kursin tuaj? Më shumë vajza. Më shumë vajza. Po, është e çuditshme që vajzat kanë një ekspresion shumë ndryshe nga çunat. Për artin, djem të fillojnë në mosh pak më të vonë këtë pjesën e të shprehurit në art, ndoshta sepse ndihen më komod me veten e tyre pak më vonë në fazën e rritjes, kurse gocat kanë lindur konfidente, kanë lindur që janë lidere në gjën që duan të bëjnë dhe e bëjnë pa frikë. Kjo është arsye sepse ne kemi pak më shumë goca. Nuk është se kanë një diferencë të madhe, por pak. Bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Po, patjetër, bashkëpunim. Janë gjithmonë luajnë, argëtohen. Një nga aktivitetet që ne bëjmë her pas here është puna në bashkëpunim, siç është dhe ky aktiviteti që ne kemi bërë sot, që të krijuarit një supë me perimet e stinës. Nuk është vetëm krijimi I supës, ajo që na mbledh, është procesi I të prerit, I të miksuarit, I të përzierit dhe ato që I ndajnë gjërat me njëri tjetrin. Bëhen më fumana, apo jo? Këtu nuk mësojnë vetëm art, por mësojnë edhe atë që duhet të ketë një person, pra të mësojë të formohet në një mënyrë karakterialisht të denjë. Kjo është edhe një nga qëllimet më të bukura, ne të duam natyrën, të duam njëri tjetrin dhe të ndihemi komod me veten tonë. Pse gjithë këto ngjyra? Pse ka shumë ngjyra? Ngjyrat janë jetë, ngjyrat janë zhvillim dhe mos mendoni se I kanë bërë këto ngjyrat, I kanë bërë të gjithë fëmijët. Do thotë që brenda fëmijëve ka shumë jetë sa ne nuk mund ta besojmë dot. Mendoj se jam shumë e fat që kam të bëj me fëmijë dhe që arti im lidhet direkt me fëmijët. Ky kurs në fakt nuk është vetëm kurs që ndihmon anën psikomotorike të fëmijës, por dhe një ndihmë shumë e madhe për prindërit, besoj që punojnë me orë të gjata, me orare shtesë, shumë herë apo jo. Është shumë e vërtetë. Prindërit janë shumë të ngarkuar, jeta e përditshme është gjithkohës në lëvizje, në vrap, edhe ndonjëherë nuk kemi kohë të merremi me fëmijët tan. Kjo bëhet si një formë rituali që ti njëherë në javë të vish dhe të kushtosh fëmijës tënde kohë. Bëhet deri në një farë periudhë moshe, fillon që nga mosha 0 deri në 3 vjeç, që shoqërohen me një nga prindrit. Kjo është një nga arsyet. Ndërsa arsyet tjetër është se për pjesën e artit dhe zhvillimit që jep arti tek fëmijët, duhet kulturuar fillimisht prindi. Sigurisht që ka shumë prindër që janë të kulturuar për këtë pjesë, por ka dhe shumë që ndoshta nuk e kanë as në profesion, as nuk e kanë njohurin se si të bëjnë procese arti me fëmijët e tyre. Kjo është një mënyrë, është një manual se si ne të angazhojmë fëmijët tonë, dhe jo vetëm në studio, por është një manual që ne kudo që të jemi, do dim si të angazhojmë fëmijët tanë. Je në plazh, je në mal, kudo që t'jesh një palpenela me vete, një boj, ose një letër dhe ti do dish gjithmonë. Edhe I rash gjatë se mund të kesh vetëm 5 gura dhe 2 shkopa dhe ke gjetur se si ta angazhosh fëmijën. Pa diskutim. Si ndryshon një fëmijë në momentin që vjen në kurs dhe në momentin që përfundon kursin dhe del dhe jashtë këtij kursi? Çfarë përfitimesh ka marrë këtë fëmijë? Unë mendoj që ka një benefit të jashtëzakonshëm në zhvillimin e motorik të fëmijës, në zhvillimin verbal të fëmijës, në kontaktin e syve që kanë prindi fëmija ose fëmijët me njëri tjetrin, në pjesën e të ndjerit komod me veprimet që bëjnë, në pjesën e të zhvilluarit imagjinatës dhe në zgjidhjen e problemeve. Pra ka një sër zgjidhjesh dhe benefitesh tek fëmijët që janë të panumërta.
Cila është këshilla që jepni më shumë për prindrit? Çfarë duhet të bëjnë prindrit? Ti lëm të lirë. e kam gati këtë përgjigje. Vetëm ti lëm fëmijët të lirë, se tash prindrit. Edhe prindrit duhet ndjen të lirë me këtë rast, sepse duke u ndier ato të lirë, do lënë dhe fëmijën të lirë. Pra, liria është një faktor kryesor në zhvillimin e fëmijës. Dhe unë duhet ta shkruaj më të madhe. Ndijuni të lirë dhe lini fëmijët të krijojnë. Mos keni merak se bëhen pis, mos keni merak se ai do lozi me gura apo me dhe. Sa më shumë që fëmija të lozi dhe të krijoj, aq më shumë zhvillohet mendja e tyre. Talenti i tyre ndryshon nga një fëmijë tek fëmija tjetër. Me sa shikoj, ju keni edhe një këngë të pikturave, që keni vendosur pikturat e fëmijëve dhe besoj që kjo është edhe një arritje për ta. E kanë dhe një kujtim shumë të bukur. Po. Fëmijët çdo projekt që krijojnë në studio e marrin me vete në shtëpi, sepse ato duhet ta shohin gjithkohë zhvillimin e tyre, duhet të ndihen mirë me veten që po krijojnë, duhet t'i tregojnë të afërmit çka kanë krijuar dhe kjo rrit pjesën e vetbesimit. Prandaj pikturat nuk i mbajun, këto janë për momentin këtu, se do vinë t'i marrin javës tjetër, janë gjithkohë në qarkullim. Pra dhe sigurun të dua të tregoj se çfarë bëjnë fëmijët këtu, nuk kam materiale se të gjitha i kanë marrë, por kanë bërë që nga poçeria. Kanë bërë instalacione të mëdhaja, kanë bërë piktura shumë të mëdhaja, kanë bërë punë në miniaturë që kërkon shumë përqendrim. Pra ka shumë mediume, punë shumë të mëdhaja për moshën e tyre të vogël, do thoja. Po, është shumë e rëndësishme që ato janë kaq të vegjël dhe bëjnë piktura shumë të mëdhaja. Siç do ta shikosh edhe vetë, mbasi bashkë të mbarojmë intervistën, unë do të bëj një xhiro shumë të madh këtu te studio, që ti të shikosh se sa piktura të mëdhaja arrit të bëjë një fëmijë. Atëherë mos presim më shumë, ne janë. Okej, gati. Hajde. Le të shkojmë. Jemi zhvendosur në këndin e pikturës. Këtu këta kolopus e vegjel janë duke pikturuar. Po, kjo quhet Beliz, ajo është Beren edhe Lois, që mos të shqetësoni më se nuk duhet prishu qetësia ku krijojnë. Janë në qetësinë e tyre. Po, ato po pikturojnë, janë të lira si që shikon, po pikturojnë duart. Është shumë pjesë e rëndësishme që ato të ndjenë komod dhe unë nuk dua t'i pezdisë shumë. Okej, po i lenë të lirë. Dhe do zhvendosemi në një tjetër kënd, në këndin e ushqimit, atje ku fëmijët mësojnë se çfarë janë fruta, çfarë janë perimet, mësojnë me edukatën e ushqimit, dhe është ai këndi atje, Claudia. Hajde, shkojmë bashkë. Jemi zhvendosur në një tjetër kënd, në këndin e dimensioneve më të mëdha. Pra në qoftë se pak më parë pam se çfarë bënin fëmijët në fletën A4 të formatit, këtu dimensionet janë siç e shikoni shumë herë më të mëdhaja. Apo jo? Është shumë e vërtetë. Është shumë interesante që fëmijët janë aq të vegjël dhe kanë fuqinë e një ekspresioni shumë më të madh se vetja e tyre. Dhe pikërisht kjo është arma se si fëmia të ndihet komfort, të ndihet shumë mirë dhe të arritë të bëjë një vepër më të madhe se vetja e tyre. Nuk do të thotë që se janë të vegjël nuk mund të bëjnë gjëra të mëdha. Ne kemi arritur të pikturojmë dhe piktura të mëdha nga 3 metra, vetëm me dy fëmijë ose me një fëmijë të vetëm, kështu që kjo është një arritje shumë e madhe. Ky është këndi fiks i cili mëson që fëmia i vogël në botën e madhe. Po. Si do të përballet ai dhe si gjitha peripecitë, vështirësitë apo dhe bukurinë që jeta fal. Kalojmë Claudia, kalojmë tek këndi tjetër. Okay. Këtu gatuhet. Këtu pa bëhet supë me sa shikoj. Po, kjo është Oria dhe Chanel, janë duke kryuar një supë dhe ndërkohë po mësoj se si të presin perimet, si të njohin dhe si të përdorin erësat. Kjo është një proces që quhet proces sensorial, i cili zhvillon pjesën e kreativitetit dhe të selektuarit tek fëmijët e vegjël. Çdo javë ka një aktivitet ndryshe. Këtë javë është java e perimeve dhe kemi zgjedhur që të krijojmë këtë aktivitetin këtu. Një aktivitet shumë i bukur edhe shumë domethënës. Shikoj që janë të gjitha fruta dhe perime. Shikoj edhe brokolin, një perim i cili duhet të thënë që fëmijët nuk e kanë më shumë dëshirë për ta konsumuar. Kjo është një nga mënyrat se si fëmijët të njohin, të dashurojnë dhe të prekin vetë ato. Se ndonjëherë në shtëpi dhe refuzojmë që të prekin perime dhe të hamë, kurse këtu ndihemi të lirë se jemi në atë comfort zone-in e artit, edhe ndihemi të lirë që t'i prekim. Kjo është një mënyrë që ato edhe t'i hanë perimet. I konsumojnë në shtëpi? I konsumojnë, në shumica i konsumojnë perimet. Kemi arritur në një pikë që prindi ka shumë komunikim me fëmijën dhe besoj se po ja dalin shumë mirë me këtë pjesë. Claudia, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe i të uroj shumë suksese në punën tuaj, sepse keni një mision kaq shumë të bukur, po edhe pak të vështirë, duhet theksuar kjo pjesë. Faleminderit dhe ju, faleminderit që na keni ndjekur, ne do kemi mundësi që ritakojmë sërish në intervistat e tjera, mirupafshim.